Dugazin dhe autostradën, ju jeni kundër Dugazinit. Çka ka ndodhur aty? Studimi para fizibilitetit të kontikon 8-9 milion euro. Masë në e shkon bërë 31 milion euro, te komisionit që e vlerësën. Ka përcim kualitativ? Pej komisionit për vlerësim, shkon bërë 42 milion në sirtorit e kryeministit. Në zyret kryeministit që ashtë ndrojt 42 milion. Tu ka zekit jo. 515 me që kërë, a vështë ta kërë? A ban ta kërë jo? Po jo, po që është zvinë në shtua syja, se ty o të t'i vjetë porta dhe muhe. Pa, o mirë që e aju. Pa, po shtronë naj kënë tjetër, që tu është prunë, po përsu ki që e mëngu që t'pjesë, sa është pjesë interesante që t'vynë t'vynë. 350 euro, parcela, në gjithë me to është 3500. Që 3500, ku shkonë të kërëministi bëhët 7000, jasë të spodove. A, dësha kam një Halo së shëndru në të rrëtë. Edhe kështë ka pëdujë në është me kërë mame të edhe pështu. E kuran Muroti, qeveria Kurti, ja ka pështu me në Kosovës atë 20 milionero. Ta autostrota për mirë bojtje, u konë 40 me 30% me posë hapsin me ishtu pas taj, me shku dikon 55 milion, me 9 milion e ka lidhë kontrotën që të qeveri. Jam shtu 30 milion euro, edhe 30 tu për 60 milion euro. Qështu janë shumë vore, e me punu edhe gjysëri, qështu unë të prejtoj, kena me akalu, edhe Gjermania këmë në e mor letu. Për që ta kemë raportu, jo, jo, po edhim shumë i rastin, edhe pse nuk jam pështu që të 30 milion euro, për shak se s'ka përfundu rastin, për shak se e kuran Murati, si minister, është shu edhe ka dalë para mosës edhe ka thonë në ishtu... Ti shko Ramushi kërëministra, a kështu? Që ti shko në është hipotetike. A di pse, unë kam qëtë me pështu, është rëziko... A i veç që i ka rëllë, ka morë vendimin për ja ka në nërë porët. është në rëziko... Ramushi, a i kësh boqa për... Ramushi, jo, jo, është bistan. Do të se e kuran Murati... Jo, jo, Prishtin Mitrovici, jo. Po, a po do me t'i ka dzu? Ta përfundoj, arsia pëse ka rezik mësë më pështu shtë 30 milion euro, është pikrish pëse e Kuran Murati ka dalë në publik me një konstatim final në emrin e ti, jo final në dokumentacione, se i pështuva 30 milion euro, pa e morë vlerësimin përfundimtar të komisionit vlerësus, pikrish për autostratën në Kjevë. Kërë ju mëra i komision vlerësus një tonë 31 milion, në po 42 milion, po, komisioni e qënë kërëministri, milion euro. Po pajtohemi procesisht që do të më pështu 30 milion euro. Proceduralisht ka rrezik në gjykatë. Jo, mos dorpet këtu po thot proceduralisht për një çështje proceduralisht. Jo, jo, çështë ramuzi. E kuroni ka pështu 20 milion euro, na ke çto të më dhon faleminderit. Edhe ka çu të është propozoni. Jo, është obligim i ti. Sen të kuroni. Nuk është faleminderit e kuroni se ka obligim i ru porë tona çto. Po, dhoni më ne që ka obligim. Pikrisht. Po faleminderit për punën e ndershme që atë bëj, çu bëu këtu 20 vjet, çaj terrë që po vul Albin Kurti. Unë e pak ma cinik se ju këtë ahonë që tu 20 milion